Kujni youtuber, a kujni gamer, a mirë sërat në Gamecast TV. Po si që shëshenin titull, jëmë që të marvin të lujt Battlefield 1 edhe qërni flamurin e Kosovës. Këto e ka pranu Battlefield i Kosovën. Me njere ushtria kosovare dën me hi me luftu qësa ja nisë në ardhë vonë. Edhe mu ishë me gjithë në jarmik me masakru me qëtë altireri kosovar kejti Kosovës madin Kosovo. Ku jënë këta tjerë? Dikush në gjithë më zbulun duhet me ikë pishtujt. Më ka zbulu cepelini. Jedi more. Më duhet me ikë. Hajde mora. Inshallah s'na vjen farten keq të përpara. M'falni që s'mundeni me m'pa. Po jena tu n'xhiru. Me n'gjesi është. Heret është. Ka do mu bo sa boj. Po dhe. Alo një armik se kena pa. Ku ura diqka të dëj. Por ju në qëtu të dëj. Të dëjja? Po, është ju më ka isha dë? Ja. Qërë një që t'jem doket? Ja. Bol mirke. Ju më shef që t'u ndërpem. Mos po më shet cepelini. Që pindi bomba të raje. Kuku. O, bëra e gjallë. O, alojo. Ha? Ku jeti? A do me ndimu, ku je? Që të dëjëm. O, kanap. E, tapu. Po na shërben mirë kë i Kosovës. Altiriri. Mos na bombardojnë shumë. Ja. Qa ju ki kop? Edhe një peshojmë që ty. Edhe dyon. Ka më shef më rajzët nija. Ku dilesh? Qërë një atje? Ku se kopi? Qa kaloj që shtu shpejt mëre? Qëre mëre të qëtu? A më shme qëpu zidin, bravo! Qa ashtu, edhe një mëre që ty është. Që qëfar fati ky? Ma myten! La Kosova in akcionin! Time to move! Oh! Bekin e kje të ngatë. Janë dolla. Hajde dhe një! Kooo, që ishë në tenki. Shkoj tenka. Që kali! Dikush o kam gjunë, duhet me ikë. Cik cak! Duhet me ikë cik cak! Me pështu! Do këtë po vjen edhe një tank, ha? Veç më së më thuj se të mjek dikush. Se jëm të ik. Jëm të ik. Në 65% e kom këta. Ku, zepelini që të ku ka ra, ha? Po, po. Do të me ik që të mbazidit. Që edhe diqka po shosja ty. Për fundi ku ka diqka. Pe kapim një vend që tu që. S'na ka përcil kur kush ish.
Bëjnë jënë të e marë. Ka e orë, bërë. Po. Më të sejë jëmë, që po vitë të bëjnë. Në plagosje bonë ashtu. Po shkoj të bëjnë ashtu. Shprejten e regu... Mo, më së mbetë ashtu, amane. E, prajve thikë që ato, ha? Mirja bonë e qenit. Kaj, ka dëmë ikë zemra e me. Pije. Surprise, motherfucker! Që, edhe nja! Që, shkun. Ka jënë. Më stalojnë bëjnë. E unë e mora tankit. Bravo. Ta shvim bashke. Ta shë që kalëzëm atit me ku o baba. Ku shë o baba, ta shë kalëzëm atit. I shalë nuk kalën farasine. Jo, bre. Qka? A ta qënë të? Qëri, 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 qëri. Me në grobë. Edhe një ko ka këtu. Qka e ullë aty? Ti më së mikë. A mundi shë ndimu që të galtë? Se i nga ngrohë. Prit ta zhvi, prit ta zhvi, veç mu isha me dalë. Që ku jonë këta? Kush më shkri të qyshe. Arë ta shkeli, sa? Se kopi. Ka o. Qërë e pëbën! A që aty ine, a? Se ine që aty mëne, pis! Ka je! Ka je ti! A së më shëja që tu i në ime grob! A, që e që e povi, haj! Me ka përcuj që tu, pos! Që e povi? Me ta bo një shtyrje! I shala së në nëzën dyve që aty! Ha? Jo që shumë... Huuu! A, bravo, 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 ej! A, det! A, det! A, det! Ku se kopi, jetë! Vazhdo! Ushtria e Kosovës! Që një tenkat je, ej! O ka në vjen që të oja! Që aty në ndjatë të kime njerë! A tenkat, që ka është që aty? Ku që o ka të ngrenë që a jo t'i mirë mërgur? Tenk! Qërë tenk, a, det! E së të sulmujmë, e të më stalojmë. E të të sulmujmë. Bro, bro, edhe një. Edhe një, bro, bro. Bro, bro, që është. Që ku o ka dënë mërë kjoj? Terë në basë. E myta. Bro. Ushtria e Kosovës, ushtria ma e modhe. Qa kini me nduju se Kosova nuk ka ushtarë të forta? U pastru bëj. Eth përshkojmë dika të dëj që ato nëse u kry. Ushtria e Kosovës. Po sulmon. Qërë edhe një armik përshojmë që ty. Ta shvjena i vetë. BUM! Flutëro mëre qka po më shefesh aty. U më shefej, vdekes s'muni i kej, opa! Dikush o kam gjumë bac. Nuk o mirë me dek tash. O shpejt nga. Që nga. Groj shpejt. Ku sa kam gjumë qaj e? Në betë ashtu. A, përde. Së përdi ka është. Kosovo, Kosovo. U, ku, kapim. U, kry kjo. A, dhe shka.
Shko? Shko atje? Pjes? La Kosova? Numero uno? Apo shijet më në jarmik? Të dëj, apo shijet diçka të librit? Qërë një? A dhe shpejt 94 ta marim edhe që t'jet. A, mama! Qëvar fati, deshta mi dal me gjujt. Skodër, shok e kini pa edhe vet. Jaranat, këtë luft të madhe Kosovës, edhe vazhdojmë. Kosova vazhdojnë me pas përmirësime në luft edhe tenka. Shihem video në ardhshme. Youtubera, faleminderit shumë që e këqyre qëtë video. Nëse doni me pa video në e kalu më shumë e thjesht, klikoni këtu. Nëse doni me nabo sub, klikoni në njonin prej logove. Unë du me pas sa ju ka pëlqy që kjo video, prekini like edhe bëni një share. Shihem.